Që aty të ishtam ndërlit e teza jo të që ka thonë, për arsye... Kosovo është emër slava? Shiko, unë kam bërë një, vetëm më Google Map po të klikosh, dhe gjenë bi 20 emra Kosovë në botën slave. Pra ka qytete, fshatra me emrin Kosovë. Kur ato i kanë dhe ne e kemi, kjo do të thotë që është vetëm të slavët, në asim vënd tjetër. Atër pëse do të majmë një emër i cili ne, nesër, në ha probleme, për shumë? Sepse nesër thotë Serbi që unë atë dhe ka me emrin ja dhe emri është këshue, shqiptarët kështue, si që kanë ata, që shpikin njimi gjëra. Atër, pëse ti mos mash një emrin tëndë kombëtar, historik, 3500 vjeçar, një nga emrat më të lavdishëm të historisë njerëzimit dhe të historisë të Evropës, një emër që për cilët për ulet e gjithë historiografia botërore deri në dhe, po të mbash një emër që ta ka imponu pushtusi në një farë mënyre, ne jemi shqiptarë, nuk ka rëndësi se unë Shqipëria ka qenë pjesë ka nga Epiri, nga Maqedonia, nga Dardania, nga ne kemi qenë pjesë e këtyre shteteve që kanë qenë shtetet shteti i lirë, pra ne kemi qenë një kombë i madh, që kemi qenë ndarë në shumë shtete në antikitetin, mesjet. Por kjo nuk do të thotë që ne duhet lëmë emrat tonë kombëtar. Dhe të majmë emrat e të tjerëve, që nesër vëmë deri në pikë pyetje shumë gjëra të ekzistencës tonë kombëtare. Profesore që beson më shumë mitologjisë apo historisë? Do të kemi parasysh një gjë. Mitologjia është një formë fetare e tregimit historisë. Pra edhe po të marrim Biblën, Kur'anin, ka element historik brenda. Që këtyre u duken mitologjik, por që nuk janë mitologjik, sepse nga ana historike, ato janë të vërtetuara që ka ndodhur realisht. Kështu që në një farë mënyre, mitologjia merë elementin historik dhe interpreton në formë fetare. Por, nëse unë do të marrë mitin dhe historin, në gjarë e shenjëjtë, vetëm se këtu të regohet nga ana fetare dhe këtu të regohet nga ana, e marrim për shumë, vetëm mitin, marrim për shumë një tek Herodoti. Gjenë, legendën e rëmbimit për shumë të vajzës mbretit Pelaz, këta Argos, Peloponez, jo, e cila të regohet në tre mënyra. Të regohet nga burimet persa, të regohet nga burimet e Kartagjenës, dhe të regohet nga mitologjia. Nga mitologjia e mori Zeusi. Ndërsa nga burimet perse dhe që e të regohet Herodoti nga ana historike, kësë është e vërtet, nuk e ka marrë Zeusi. Ajo ra ndashuri me një kapiten, Tanijës, mbeti shtatë zanë me të që lindi një djalë dhe ato që janë, dhe që është pikërisht nga kjo dinastia Pelazve, rridin dhe shumë mbretër në Egjipt, në Kadmi e të tjerë mbretër, dhe prandaj ka rëndësi dhe Herodoti e tregon këtë sipas tregimeve të fenikasve, vajza ra ndashuri vet. Sipas tregimeve të persëve, vajzën e rrëmbeu mbreti ai kryet, si thua, guvernatori Anijes, që ishte nga Fenikia. Atëherë shikon që e njëjta ngjarje tregohet mitologjikisht të dy historikisht. Dhe tregimi historik është i ndryshëm, po i njëjtë në thelb. Atëherë unë si historian vras mendje dhe them, ok, atëherë vajza duhet këtë rënë dashuri me të dhe ka ikë vetë për mua, varianti. Kështu pra shifet, kështu shifet historia. Dhe një gjë tjetër, nëse unë shof këtë tregim historik apo mitik, unë shof dhe burim arkeologjik dhe shof burim historik tjetër që a qëndron kjo? Pra me një vërtetim, pra në histori, pra ne duhet të ishë historian dhe jo çdo kush mund ta bëjë rolin e historianit, sepse tu sot dalin lloj-lloj që s'marrin vesh as nga burimi historik dhe as nga historia, dhe nuk din të dinë të ndajnë burimin mitik nga historik dhe nuk e kuptojnë që edhe te miti ka histori. Dhe kjo është ABC-ja që ne mësojmë që në vit parë apo në vit dytë në universitet, prandaj dhe historia duhet të jetë profesionist i fushës dhe jo njerëz që nuk marrin vesh nga kjo punë, sepse duke qenë se nuk din dhe e ngatrojnë qëllimisht këtë gjë. Pra historia është shkencë, çdo të thotë që shkencë, është shkencë sepse historia bën, historiani është gati detektiv, që do të thotë që do të bëj komplet hetimin, do të bëj një balafaqim historik të dokumentacionit, arkeologjik, numizmatik, pra gjithçka e që është edhe ekziston si provë e shkruar apo faktike për të provuar diçka. Dhe kam mjete e forma tjera për të provuar pa fund. Ja ky është historiani, është një nga shkencat më të vështira që ekziston. Po sot kanë marrë lapsin dhe janë bërë gjithë historian, kupton, dhe prandaj do të djosh edhe gjëra të tilla nga njerëz që nuk janë kompetent, që si thua kërkojnë me u bë historian, por që nuk dinë të ndajnë ç'është burimi mitik, ç'është burimi historik, cila është e vërteta midis tyre dyjave dhe çfarë ka të vërtetë kjo dhe çfarë ka tek ajo. Do të gjitje për enciklopedinë shqiptare. Po tham enciklopedi se do të më ndëgju me vëmendje se ta hub trunin. Pse gjithmonë sa herë ka fituar dhe fiturat e perandrisë romake, gjithmonë perandorët kanë qenë i lirë. Justinioni,
Shiko, ka pas një gjë. Në kohën e antike, në kohën ka pas vetëm një fush ku është aplikuar merita. Dhe ka pas perandori që kanë aplikuar meritën pa kanë ecë aq lart. Roma aplikonte meritën ushtri. Bizanti aplikonte meritën ushtri dhe perandoria osmane aplikonte meritën ushtri. Nëse ti ishe i zoti dhe e pushtoje një vend, ishe general, merre titujt, gradat ti ishe. Dhe kanë pas dhe shkolla shumë të fuqishme nga ana ushtarake. Dhe shqiptarët kanë bërë karrierë në perandorinë bizantine dhe osmane dhe në perandorinë pikërisht romake, duke qenë nga ushtari kanë arritur deri në perandor. Dhe kjo me merit. Dhe që ne meritën nuk e aplikojmë sot as në ushtri dhe as në politikë, dhe prandaj jemi këtu ku jemi. Dhe ato janë atje ku kanë qenë, pra kanë qenë perandori të fuqishme, se kanë aplikuar meritën, se nuk i interesonte atit se ishe nga Iliria, se ishe nga Galia, nëse ti ishe i zoti, ti mund të kishe, si thua, fronin, apo të drejtoje ushtrin në një fushat caktuar. Dhe shqiptarët kanë qenë të zotët. Për hir të vërtetës, ilirët, arbrit, kanë qenë nga ushtarakët më të mirë që ka pas historia njerëzimit, kanë pas taktikat e tyre ushtarake, taktikën që ka përdorë Aleksandri i Madh, leka i Maqedonisë, Yni, se nuk është leka as, i askujt përveç se Yni, atë taktikë ka përdorë Skënderbeu, dhe atë taktikë ka përdorë Mërkur Bua me stratiotët, dhe taktika ka qenë pyka shqiptare, quaj, një metodë luftarake që është më efikase që ekziston, nuk merreshin fare ata me ushtrinë. Ata merreshin vetëm me komandën qendrore të ushtrisë. Pra, sulmi drejtohej vetëm në drejtim të mbretit apo të komandantit. Në momentin që ekzistonte pikërisht trurin e mbretërisë, ushtria kishte ikur e gjitha dhe nuk kishte fare nevojë as të bëje gjak, as të bëje luftë, se ti e kishte fituar luftën vetëm aq. Kështu sa të zgjuar kanë qenë. Chelsea, Juve, Indio, Evropone është gjua shqipe. Kështu ke thënë ti? Shiko, unë jam marrë me këtë etimologjinë, e kam përpunuar librin tani, do dali dhe në anglisht. Ky libër është botuar në 2008, është ripërpunuar aktualisht në gjuhën angleze, nuk e kam më në shqip, vetëm në anglisht do tjetë, po do ta përkthej në shqip do punë dhe kjo kërkon shumë punë. Atëherë unë kam marrë anën etimologjike. Ana etimologjike është që unë kam marrë studiosin më mirë në botë. Nuk kam bërë asgjë nga vetja ime. Dhe nëse një studios më i mirë në botë, janë disa merr etimologjinë për shkakun të greqishtes antike, merr të latinishtes dhe thotë fjala paresca, e ka origjinën te fjala par, që do të thotë shfaq apo dukem. Unë si shqiptar që kam foljen shikoj dhe që bën pjesore në par, unë nuk mund të them që unë fal nuk e kam fjalën par, se nuk e ka asnjë gjuhë sot përveç gjuhës shqipe. Atë si mund të rri unë të vëzhgoj si studius kaq gjëra të qarta dhe të mos i konstatoj ato dhe të mos i pra unë kur se kam bërë në një shpikje unë që të kem në një metodë time që unë kam shpikur. Jo, unë kam marrë studiosin më të mirë në botë, që nuk e din shqipen dhe që nuk e din këtë dimension dhe ju kam thënë, nëse këto janë rrënjë të fjalëve, si në latinisht, si në greqisht, si në gjermanisht, këto fjalë gjenden në formë rrokore, ende sot të gjuhës shqipe. Që ka kuptimin e këtyre fjalëve. Për shembull, nëse ne do të marrim të japim shembuj të tillë, janë të pafund që lidhin shqipen me sanskritishtën, me homerishtën, me latinishtën, që ti